Edhe për në men, abdin kam komente që s'po mundë, se mund vjen zë vikend më konë edhe jashtë vendit. Me udhëtu. Unë mendoj që ideja është me kriju shprehit mira, jo dieta, se dietat janë dëmshme edhe janë afat shkurta, e marrë një javë, një muj. Me kriju shprehit mira, që ato shprehiki lifestyle. Unë ka raste që kom shku te klientat në shtëpi dhe kom këshirë si e majnë frigoriferin. Që mos me majtë gjana që në ka nevoj me hangër, se zakonisht kjo që pëthojna lux, unë menoj që njerë që i kanë kushtet financiare më të mira, janë ndoshta edhe më të plot se njerë që janë më të varfër, për arsye se njerëz në ditësotit hajnë më shumë se që duhet. Japonezët janë populli më i shëndetshëm, e kanë një fjalë hara hachibu, është një fjalë që është kështu shumë e njohur, thojnë me hangër derisa ta mbush barkun 70%. Na kejt e mushëm, jo krejt, unë përshirë që personalisht. E mushëm 110%, apo kuptan. Pa mëro shtypja se konsiderat që kom hangër. Nuk do të me hangër. Po, nuk do këna, fatmirësisht, ama pa më zonë gjumi që aty se konsiderat që kom hangër. Krejt është ideja me hangër ma pak, mundesh me hangër kejta ushqimet, asë një trëpës është njejt, edhe një këshilë që e kësa dhonë gjithve gratis, dhe më thonë është mos me hangër 3-4 orë para gjumit. Edhe fasting për shembull tash që është Ramazani është një gjë shumë e mirë. Fasting, këtë dieta ndërsotit janë të bazuar në fasting. Trupi i njerit është ndërtuar me hangër sa më rrallë, jo me hangër shpesh. Domethënë një herë ditë ose 2 herë ditë. Jo me hangër 4 herë. A nuk vlen kjo shpesh herë ka pak se shpesh përmendet? Trupi i njerit, njerëz se parë kanë shkuar në xhyeti. Se shumë ma kanë përmend veç masi këto. E kam lexuar një libër ekstra, jo ekstra, po atë që specifikisht për çit punë, që njerëz se parë që janë kohë ata kanë shkuar në xhyeti. Edhe nashta një javë u duf për me gjujt diçka dhe për me kap me hangër, tani kanë hangër, tani prap 2-3 ditë kanë hangër, domethënë kanë hangër çdo 2-3 ditë. Trupi i njerit është i ndërtuar për me duru, jo me hangër non stop. Se tani ti sheqeri veç hyp zbret,